që Semi ishte jashtëzakonisht mirë, komunikonte me neve, gatoi, po qeshte, të lutem, me ty e kam prerë. Nuk mund të dëgjoj se janë normale të betona. Po të flet për ty, more, po flet për Semin. Po të që është loj pra kjo gjëja. Po të ndërdy ti, more, lore t'japi vendimin e vetë, gjithmonë të kush avokatin. Mendimin vetë për çfarë, Ariola? E ka, sa ti the nuk kalon ankthja e shpejtë. Mendimin vetë për çfarë? Nuk kalon. Të duhet gjë, nuk kalon, se duhet kemi receta ime nga doktori. Kemi kalon. Duhet gjë receta ime nga doktori Gota, jo, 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 drejt të gjë. Dëgjo, s'ka nevojë të bërtasim fare. Jo, bërtas, për këtë gjë bërtas, sepse bolla e egzagjeron të bëhet. Jo, nuk të lejo fare. Mos më pyet pra, kur s'ka më sjarë. Sepse kam parë dy situata që është një me Fifin, që e degradove te fika, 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 fika dhe Fifi që më thoshte vazhdimisht, Ariola nuk dua të flas. Ariola nuk dua të flas se do vëmendje dhe në momentin që është ngrit Fifi dhe ka thonë ti ke frikë nga unë, si mund të kesh frikë nga shoqja jote? Si mund të kesh frikë, ke hëngër pukë me të ungë, mund të kem frikë nga gjithë, po nga shoqja ime s'kam. Çlidhje ka shoqja të mesme, çlidhje ka shoqja të mesme. Jo, logjike, ishte gjëja që kishte ndodhur. No, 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 no. Nuk mund të shpjegoj ti. Unë kam qenë keq se Fifi ka qenë keq. Ka qenë shumë keq. Ka qenë shumë keq. Shumë, shumë, shumë keq. Dhe shqetësimi im më i madh ka qenë se Fifi ka qenë keq, jo se ka pasur një shkëmbë. Unë nuk e di, unë nuk e di atë deri kur e mora. Sepse gjëja që kishte kaluar Fifi nuk e jona u fare. Dhe momenti i parë që ka marrë dhe momenti i parë që ka marrë vesh, që kjo ishte një lojë, unë jam gëzuar dhe nuk e përjetova se kam përjetuar shumë keq, kam pa ankth, jam çuja, u kam treguar gjithë dhe thash, shoqyr Monika dhe Fifi nuk qen kanë zën, qen kaloj, e kam kaluar tërësisht. Dhe sa ka njës Fifi që ta në qofse ti ke frik nga unë, ke bërë të njëjtën reagim dhe është anormal dhe alogjik të bësh një reagim të dytë me një person që njështë shumë njërë. Ti e the vetë, unë the kam frik nga ty që ke atë shkopë në dorë. E, depresionin, depresion, pare, nuk pori një depresion. I kam thoni lirit, nuk më duket mirë Fifi dhe kjo nuk është turp. Nuk më shdukur mirë, o vla. Mirë, më shdukur mirë. Ju lutem. Dhe tha, nuk më duket normal që është me shkop në dorë. As nuk më është dukur normal që është me shkop në dorë. Atëre? Po, por nuk ju kam tutur. Atëre, ti se po, ti se kam frikë. Ti se kam frikë. Dy sekonda, më kanë qitur në... No, no, no. Po dyshon të gjithja, po dyshon të gjithja. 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 Një sekund, një sekund. Më kanë pyetur në dhomë të në dhomë të në dhomë të rrëfimit më kanë pyetur në dhomë të rrëfimit më kanë pyetur a e kishe frikë ti Fifin me shkop, i thash jo, nuk e kam frikë, edhe në qofë se gjithë me ishtu të shpisë kohë me shkop. Okej, a mund t'ju bëj një pyetje të drejtë për drejtë, ju lutem, ju lutem, a mund t'ju bëj një pyetje të drejtë për drejtë, a mund t'ju bëj një pyetje të drejtë për drejtë. Përdorem nga çdo njëri. Atëherë, ju lutem, pyetja ime është, sa për jush mendojnë që Semi, ose Semi dhe Donaldi po e përdorin këtë gjë? Cilën gjë? Atëherë, të them një gjë. Po. Jo, gjeni të problemi Semit, unë nuk kam dyshime. Kam dyshime të mbrojtja që i bën Donaldi asaj. Të mbrojtja, unë kam dyshime. E kuptoj. Se po, e shfrytëzon. Të mbrojtja. E kuptoj. Qëfar mendon? E kuptoj. Se ka ka paniku këta. Të dëgjoj se qëfar mendon dhe. Të mbrojtja. Për vëmëndja. Të dëgjoj. Për vëmëndja. Për vëmëndja. Qëfar mendon Arni? Vla të gjoj Arni. Unë mendoj që kjo është absurde. Është absurde. Ju lutem. Ju lutem. Donald. Donald, Ariola, Donald, Ariola, Ilir, Ariola, është shumë e vështirë ta vazhdojmë të komunikim kështu, ose ti flet pa fushim.